shumërive në këtë ditë veçantë për një trup shumë të rëndësishme në mbrojtjet mjedisit, shumërime për kontributin e kaj shumë djemve dhe vajzave, të cilët janë tashmë të organizuar në Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes së Zonave të Mbrojtura, e cila padyshim shërben si një armat e vërtet në mbrojtjet mjedisit. Kush do mendonte se vetëm pak kohë më parë në Shqipëri do të festohet dita ndërkombëtare e mbrojtjes natyrës. Në një vend kur për vite me radhë natyra, mjedisi, ambienti përbashkët ishte mungesa e përbashkët e përgjegjësive për të ruajtur dhe mirëmbajtur natyrën. Në nethet e një zhvillimi të shpejtë, kujdesi për mjedisin ishte ajo që na shqetësonte më pak se çdo gjë tjetër. Por dhe në këto kushte, edhe pse të pak dhe shpesh situata vështira, ka pasur gjithmonë dashuruar mbas natyrës. Njerëz që kanë sakrifikuar për mbrojtjen e pasurive tona unikale mjedisore. Dhe mirënjohja ime e parë shkon për gjithë ata ambientalistë dhe njerëz që kanë dashuruar natyrën dhe mbrojtur bukuritë e këtij vendi. Njerëz që nuk kanë sakrifikuar asgjë për të shërbyer pasurinë tonë përbashkët, mjedisit vendit tonë. Kjo ka qenë baza e krijimit të armatës tashmë zyrtare të Rangers-së shqiptar, të cilët në ruajtjen e natyrës dhe të pasurive tona natyrore janë të organizuar më së miri në një strukturë në të gjithë zonat e mbrojtura të vendit. Dhe më shumë se sa profesion, ruajtja e trashëgimisë sonë natyrore është mision, sepse janë vlera që i trashëgohen këtij vendi. Është mision sepse janë pasuri që i takojnë të tërë. Është mision sepse është një edukim i munguar në vite për njerëz që duhet mbrojnë natyrën, duhet mbrojnë pasurinë tonë përbashkët, duhet promovojnë vlerat e veçanta dhe unikale të natyrës dhe pasurive tona natyrore. Rritja e këtij misioni në Shqipëri është edhe sensibilizimi i shumë më shumë qytetarëve, të cilët duhet kuptojnë se tek armata e ruajtësve të mjedisit gjejnë partnerët e tyre. Edhe ky vend ku ne organizojmë këtë aktivitet ka kaluar shumë e shumë histori, ngjarje, aktivitete, por një dhe vetëm një i bashkon historitë në këtë ambient: dashuria për natyrën. Gjenerata e gjenerata të tëra të këtij qyteti janë rritur në këtë ambient duke e shijuar dhe jetuar çdo moment zhvillim të park, që kur ai u krijua e tashmë që është bërë realisht një nga pasuritë më unikale të qytetit tonë. Dhe, natyrisht, lufta jonë për mjedis, lufta jonë për një Shqipëri të pastër, lufta jonë për një Shqipëri turistike, ka gjetur dhe arritjet e saj, ka gjetur dhe sukseset e saj, dhe jo më vonë, po vetëm dje, ne kemi arritur një betejë shumë të rëndësishme, një gjysor i cili jo rallë herë ka qenë në kundërshtit mjedisit, ka qenë në vendimare të cilat kanë shkuar në dëm të pasurisë tonë të përbashkët, natyrës dhe mjedisit. Ne dje kemi fituar në gjykat betejën për ruajtjen e kanjoneve unike të Skraparit. Është një çështje mbi cilën ne u investuam bashkarisht për ndaluar shkatrimin përfundimtar të një mrekullive tona natyrore, atë të zonës së Osumit. Dhe këtu dua të falenderoj padyshim të gjithë rangersat e Beratit, të cilët kanë dhënë një kontribut veçantë në të dy betejat, edhe atë të mbrojtjes së kanjoneve të Osumit, edhe në betejën e Malit të Morit, duke e shndruar në këto kohë një nga betejat më të mbështetura nga opinioni publik. Në çdo mesazh, në çdo diskutim publik, opinioni publik ka qenë 100% me rangersat e Beratit, të cilët ruajnë zonën e mbrojtur duke e dhënë Shqipërisë
një vepër përsëri në shërbim të komunitetit, në shërbim të mirës publike. Gjykata e shkallës parë Tiranë, vetëm një ditë më parë, ka dhënë të drejtën institucionit tonë për bllokimin dhe refuzimin e ndërtimit të dy heceve mbi kanionet e Osumit. Nuk ishte si të kishte një lajm më të mirë se sa për ditën ndërkombëtare të Rangers-së ky vendim gjykatë. Dhe si bazë vendvlerësimit gjykatës administrative, vendimi ynë i disa muajve më parë për bllokimin e ndërtimit të tyre dy heceve është marrë në përputhje të plot me instacionin dhe procedurat ligjore në fuqi. Vendimi i gjykatës na nxit edhe më shumë në intensifikimin e përpjekjeve tona për të riparë procedurat e të shkuarat, për të riparë trashëgimin në zyrat tona, e cila është mbushur me bomba, është mbushur me veprime ilegale, është mbushur me veprime në kundërshtim të drejtë për drejtë të interesit komunitetit tonë. Vendimi i gjykatës për bllokimin e ndërtimit të ecës është gjithashtu një shenjë augur mirë se dhe drejtësia mbas reformës ka e shumë të përfolur të sistemit të drejtësisë do të kthehet në anën e mirë, do të kthehet në anën e opinionit publik, do të kthehet në anën e interesave të qytetarëve të thjeshtë e të zakonshëm të vendit. Po ashtu, ne kemi parë vendime jo të drejta nga ana e gjykatës në rastin e bllokimit të 9 guroreve në malin e Tomorit, të cilat dy prej cilat gjykata jo dha leje për të vazhduar punën. Pa çka se ato, me një vendim të propozuar nga Agjencia e Zonave Mbrojtura, tashmë janë pasuri kombëtare dhe është zonë mbrojtur dhe ne nuk do të lejojmë që mali i Tomorit vazhdoj të shkatërrohet si deri më tashmë. Dhe prandaj, sot jemi këtu, më shumë se dje, sikur se nesër do të jemi më shumë se sot, për të pasur mundësinë që ne të forcojmë politikat për zonat e mbrojtura. Para pak ditësh, unë kam qenë në Bulqis, ku së bashku me komunitetin atje, i kërkuam bashkisë të anulloj një koncesion për prerjen e pyjeve të Bulqis, pasi ne duam shumë që opinioni publik të të aleati më i madh i rendësat shqiptarë. Ne duam shumë që njerëzit e thjeshtë, njerëzit e zakonshëm, njerëzit që e duan natyrën për të jetuar matë natyrë, e për të zhvilluar ekonominë e tyre, familjen e tyre, jetën e tyre, të jenë partnerë tanë kryesor. Prandaj është shumë e rëndësishme kjo që po ndodh sot. Bashkimi të dy brezave, i armatës e cila funksionon pranë Agjencisë së Zonave Mbrojtura dhe ekipit të trimëve, të cilët gjithmonë më shumë po i afrohen Zonave Mbrojtura për të parë ato si një laborator jetësor ku mund marrin edukimin e parë për sa i përket edukimit mjedisor. Ne po ashtu sot kemi 1.000 trim, të cilët janë pjesë e stafit të Agjencisë Zonave Mbrojtura, të cilët i afrojnë zonave mbrojtura pasurive tona natyrore, bukurive turistike të vendit tonë, 1.000 buzëqeshje më shumë çdo ditë për të bashkuar me mijëra, miliona turistë që vizitojnë Shqipërinë, për të dhënë gjithmonë më shumë mesazhin se kjo Shqipëri e bukur ka nevojë për të mbrojtur. Kjo Shqipëri e bukur ka nevojë për të zhvilluar. Kjo Shqipëri e bukur turistike ka nevojë për të vizituar e për të rivizituar nga sa më shumë turist, por ama kjo Shqipëri e bukur ka nevojë për kontributin e gjithë juve, nga veriu ju, për të mbrojtur çdo pemë, çdo zog, çdo lagunë e cila kërkon çdo ditë të agresohet nga ndërtimet pa leje, nga ndërtimet shpesh dhe me leje, nga vendime gjykatash, nga vendimarrje të administratorëve të cilët harrojnë se mjedisi është pasuria jonë unikale. Prandaj edhe një, në ditën tuaj të nderuar miqtë mi, unë ju përgëzoj për punën që keni bërë. Por njëkohësisht, ju kërkoj me forcë që të vazhdoni luftën tuaj për një Shqipëri mjedisore. Të vazhdoni luftën tuaj dhe të kërkoni sa më shumë aleancë të njerëzit të zakonshëm, të njerëzit të thjeshtë, të njerëzit të cilët mendojnë që po, të jetosh në Shqipëri është bukur. Po, të jetosh në Shqipëri ke gjitha mundësit të bësh një jetë europian. Dhe ju jeni padyshim një armat europiane në mbrojtje pasurisë europiane të natyrës vendit tonë.
Shumë faleminderit dhe urime ditën tuaj.